Terus. Pun. Kita ni when you speak into it doesn't mean a segment in the unit. Që nga ura bunë dhe në zonë, right? Êshtë pjesë e është rikonstruksion dhe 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 bërës në mas dizajnë të zonës dhe që vimë në zonë të zonë dhe janë gati 1500 metra parkime parkime për bicikletën tem, gjendrim dhe gjithë sistemi dhe të përfundoj me vërtimin e një muzeu të biodiversitetit që është në pjesën atje. Dhe njëkohësisht ka një parashikuar të bëhet rruga e biçikletave që fillon nga ura e Bunës dhe vazhdon për Parabosh vjen deri këtu. Më tej është pjesa e segmentit që shkon deri në Zoke. Dhe gjithë ansambli që krijohet të zhvillimit me drejtim të qenë të Shkodrës, dhe të fundë nga ura Bunës dhe në deri në Zoke. Ky është vetëm pjesë e projektit i cili duke se ka marrë një mbështetjen dhe admirimin e zonës. Shkoda ka qenë shkruar në këtu një destinacion ka qenë, por është jashtë zakonisht i frekuentuar si të shihni dhe ka kryer dhe ka ndryshuar këtë gjendje në rast interesa të të turizmi, të interesi të investimeve dhe të lokale dhe zonës. Dhe gjithë pjesa e në fasadave ka ndryshuar, pjesa e rrëtimit ka ndryshuar, pjesa e ndryqimit është bërë si nga dizajnë. Dizajnë bërë nga Hernandez, një të rëtistë në të mirë, dhe është është kandidat që një qëmi më të dobu të ndërpëntarën që prejë. Në shuhet o qëllimi i qërofë, gjithë elementet e burve dhe detajet e këtu janë një gjetje dhe një realizim. Një realizim, një. Një realizim perfekt i prejë. Këta e gjithë detajet e qëllimave të dobu. Në marë nga dhe çdo gjë është brenda dizajnit të tyre. Qytetare dhe qytetarë të Shkodrës, motra dhe vlezër, mirë se keni ardhur në këtë takim sot me kryeministrin Edi Rama dhe me skuadrën e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës. Ne kemi mundur të japim hijeshin që ka nevojë dhe që meriton. Kështu që ja kemi dhënë Shirokës, ja kemi dhënë dhe shumë vëndeve tjera, ju i ndjeni, i prekni, e drejtë është që kërkoni dhe më shumë, dhe unë besoj se ajo qëfar ja kemi dalë të bëjmë deri tani, ajo qëfar duam të vazhdojmë të bëjmë, për zhvilluar Shkodrën, gjithë qarkun e Shkodrës, nga Fusharzi e deri në Malësi, me mbështetje për turizmin, turizmin e gjithë vitit, det, liqen, lum, mal, trashëgimi historike, trashëgimi kulturore jo materiale, me çfarë duan të bëjmë për mbështetjen e bujqësisë, blegtorisë, agroturizmit, agropërpunimit, me çfarë duan të bëjmë me mbështetjen e inovacionit,
të manufakturës, sa po vim nga një takim shumë interesant me një grup pedagogës universitetit, çfarë duhet të bëjmë që universitetit ketë peshën e vetë të rëndësishme në jetën sociale dhe ekonomike të zhvillimit Shkodrës. Ne jemi sot një skuadër kandidatësh që unë besoj se përfaqësojmë më së miri eksperienca jetësore politike, por edhe profesionale, të rinj apo njerëz më me eksperiencë në jetë, me eksperiencë partizaniste apo dhe me prurje të reja që janë bashkuar skuadrës tonë, sepse besojmë se Shkodra ka nevojë për një përfaqësim sa më dinjitos edhe sa më gjithëpërfshirës. Unë nuk dua të zgjatem më shumë, por po ja kaloj fjalën Edona Bilalit, që është edhe zonja e parë në listën e kandidatëve tanë për zgjedhjet 25 prillit. Faleminderit. Faleminderit që keni ardhur. Në fakt ne Shkodran Shiroken e kena shiju edhe kur ka kenë jënë këto kushte prallore, do thoja, si që është sot. Por sot ne shofim ndryshimin. Çdo banor i qarkut Shkodër, kur ka ardhë dhe kur vjen sot në Shirok, e shef qëfar do të thot me punu me vizion, në mënyrë të qëndrushme edhe me ba gjanat mira për qytetin. Por jo vetëm gjanat mira në mënyrë natyrore, por ne po e shofim që edhe në këtë vit pandemie, këtu bizneset janë transformu. Ka ik edhe ana vizuale që linte për dëshëruar, por edhe po t'i pysësh si janë sot me gjirën në kulmin e pandemis, sot i gjajmë vetëm me trend rritës. E pritë zot, bëmi pytë sot i vjetë, kam frikë që këto taksat që premtojmë ne për lecinë në biznesit vogël, këto nuk do t'i prekin ma, sepse do t'jen kretë një fash tjetër. Si që është transformu Shiroka, kina pa shumë transformim, rreth rrotull Shkodrës. Dhe kam besimin e plot që në vijim të këtyne punëve vijim duke i hy deri në zemër të Shkodrës, me shtyllat që besoj sjellin zhvillim ekonomik për të vetë punësuarit, për njerëzit që shohin punësim duke sjell investitor strategjik, për turizmin që është shtylla kryesore por jo e vetme, është lokomotiv për industri të tjera, siç është agroturizmi, agropropunimi e kështu me radhë. Nuk dua të zgjatem shumë, vetëm se të them që mjafton kush ka sy me pa, çfarë mundet me bë kjo skuadër dhe çfarë akoma më shumë mundet dhe duhet bajnë këto 4 vjet për Shkodrën. Keni kështu? Përshëndetje të gjithëve. Rivi këtu në këtë pjesë dhe investim shumë të bukur të Shkodrës, me kënaqësi të veçantë mbasi u bë disa kohë që të gjithë kemi filluar të shijojmë atë që është bërë këtu. Po kjo është një pjesë e një ose një simbol i një rrjeti të tërë investimesh për të treguar një koncept që si ndërhyet dhe si është plani për të ndërhyrë dhe në Shkodër. Kjo është një copës e një mozaiku që do të bëjë të mundur të kapi dhe të impaktoj zhvillimin e gjithë zonës Shkodrës dhe rajonit të Veriut. E thashtë si pjesë dhe ju do të dini që kjo fazë e parë do të ndiqet me një fazë tjetër të zhvillimit të gjithë liçenit deri në Zogaj me investimet e reja që do të vinë për rrugën, që së shpejti do të mbarojë. Dhe njëkohësisht e gjithë sistemi që lidhet që nga Urabunës deri për te dhe me një shëtitore poshtë pjesës liçenit do të krijojë një frymë dhe do ta maksimizojë interesin turistik. Mesazhi në këtë rast për mua është që kjo është vetëm pjesë e provës se si ne jemi në gjendje të transformojmë dhe të ndërtojmë në Shkodër dhe në gjithë zonën e Veriut projekte të këtij lloji, jo vetëm si copëza sporadike dhe pjesore të një ndërhyrje, por si një mendim strategjik për të ndërhyrë në gjithë Shkodrën me një mendim të qartë për zhvillimin e investimeve, për rritjen e investimeve private dhe publike në shërbim të rritjes mirëqenies dhe të ardhurat të çdo punonjësi. Ju falenderit. Përshëndetje gjithëve, mirë se u gjetëm këtu në Shkërok.
Unë do kësha thanë diqa matë veçantë, sepse pjesa ma male e Visbërg, liqenore të Shkodrës, është e malcis male. Kështu që ju garantoj, nga pjesa jonë dhe nga malcia male, do të bajmë mundësi që të vini gjithë me uj me ba vizit malcit male, në përmjet ujit. Kjo pjesë e Shkodrës është pak, dera ty dikun, ne këna pjesë matë male. Por unë radhë veçantë, në njërë veçantë do të përshëndes kryeministin e Shqipërisë që e ka pas mundësin në malcit male me bashkëpunu edhe me pushtetin lokal, por njëkohësisht ka investu edhe shumë në infrastrukturë edhe në qendë banume. Me pëlqen shumë qendra këtu në Shirok, por me sa kam informacion nuk është marrë ala ndërzim nga kryetara bashkisë, gjelozohet për atë që ka bërë qeveria. Po, në malcit male ne kemi, i ka marrë gjithë që ndërzim dhe funksionon çdo gjë perfekt. Më mërmenja që shumë për ju që kanë vizitu malcin e male, e krahasojnë me të kalumin, e shohin edhe sot që. Po ne nuk të nalojmë investimin malcit male, qeveria Rama do japin prioritet, më mërmenja mu, jo veç malcis male, po edhe Dugagjinit, edhe rrugës Dugagjinit, po do japi dhe Shkodrës. Unë nuk du me folë gjatë, se këtu kam kryeministin edhe s'kam qef me folë gjatë, sepse këto punit i mirë, këtë punë dhe punës, po ne i garantojmë nga malësia male, vjen partia socialiste me 90 deputet. Nga malësia male, atëherë, i bëj kërkes Shkodrës, rrethinave të Shkodrës, Pukës, Fusharsit, e gjithve t'i japin votën edhe këtë mandat partia socialiste, për shkak se ne do i kërkojmë me Tiranë shumë më tepër, jo për çfarë bën deri tash, po çfarë bën 8 vjet më ose në 16 vjet më shumë në këto 4 vjet që do vinë. Kështu që i garantojmë që po që se merr mbështetjen në Shkodër e në gjithë qarkun, Partia Socialiste e fillon fitoren dhe ne e kena dhe moralin që me kërkuo. Ju garantojë edhe i gjithë tjetër ku kryeministri është dakord, që i pose që, po që jepet mundësia me qeverisë dhe 4 vjetë kryeministrit që kjo është pa diskutueshme, kam frikë se në Shkodrës ka për gjithë ma mbështetje Partia Demokratike, se dhe dorëzojnë këti edhe bashkin, edhe gjithë institucionet për me që Shkodrën në atë pozicion që duhet. Ju falenderoj gjithëve edhe përshëndetje. Përshëndetje gjithëve, shumë kënaqësi që jemi këtu në këtë oazë, që realisht të bën të ndjehesh kur i thonë si jashtë shtetit, pasi nuk është edhe aq e vështirë, sepse mjafton shikosh pasuritë që Shkodra ka, të dhuruara nga Zoti apo nga natyra për ata që janë ateist, për të kuptuar që është njësoj si kudo jashtë shtetit, kur i themi. Fatkeqësisht, ndryshimi dramatik fillon kur hynë në atë pjesë ku nuk është më dora e Zotit, po është dora e robit që ka pasur fjalën e vet, dhe që këtu në Shkodër ka qenë një dorë fatkeqësisht shumë e mbrapsht në shumë vite, dhe ka bërë që Shkodra të jetë më e prambetura për hir të vërtetës, krahasuar sot me të gjitha qytetet e tjera ku përmes rilindjes urbane, përmes bashkëpunimit të ngushtë me bashkitë, dhe jo vetëm me bashkitë e majta, por edhe me bashkitë djatha, për shembull në Tropoj ne kemi bërë punë goxha të bukura të filluara me kryetarin e bashkisë Partisë Demokratike e të vazhduara me kryetarin e bashkisë Partisë Socialiste, dhe jo vetëm në Tropoj, por edhe në vende të tjera. Këtu në Shkodër, për fat keq, na ka ngec sharra ngoshtë, sepse këtu Gozhda është një lloj gozhde që nuk ka çekiç, s'ka sharr që i bën ndërman. Është një lloj gozhde e ngulur prej 30 vjetësh në tru. Edhe që prej 30 vjetësh ndryshket dhe
e than dhe e than dhe e than trurin e njeriu të kthyer në tifoz pa lidhje të politikës e të partive, në rastin konkret të Partisë Demokratike, duke i dhënë besim pa kushte, pa kushte, pa kushte, pa kushte, pavarësisht se hendeku i pravambetjes fillohet në krahasim me tjerët. Paulini përmendi malsinë e madhe, ku realisht dyshimi është i prekshëm jo thjesht për ata që e vizitojnë, por është i prekshëm për njerëzit e vetë malsisë madhe që kanë filluar të investojnë kursimet e tyre të imigracionit në ndërtimin e pikave turistike dhe që po vazhdojnë të paraqesin projekte dhe të kërkojnë gjithmonë më shumë të investojnë atje. Dhe natyrisht ata investojnë atje sepse ka ndryshuar mjedisi, ka ndryshuar kushtet, ka ndryshuar krejt marrëdhënia me një territor që deri dje ishte i braktisur në mshirën e fatit, ndërkohë që sot hapasapi ripërtrihet edhe hapasapi krijon perspektivë për njerëzit që realisht kanë forcë imagjinate dhe kanë kurajë të shkojnë mbrapa imagjinatës së tyre, duke bërë pionerë të një ndryshimi që do të vazhdojë me hapa gjithmonë më të shpejtë, jam i bindur. Po pa shkuar te malësia e madhe se ndoshta nga i pamja e territorit, nga i pamja edhe e fuqisë, mbase është e madhe në krahasim me të tjerë. Po shikoni Pukën. Puka ishte një grop e zezë. Sot Puka ka lënë Shkodrën mbrapa në aspektin e zhvillimit, në aspektin e transformimit, në aspektin e kapacitetit për të ndërtuar rrugën e vetë të ardhmes, dhe pavarësisht është një realitet i vogël, është një vend sidoqoftë shumë i thellë se sa Malësia e Madhe, Puka po bëhet një atraksion turistik pa e pasur Kalane Rozafës, pa pasur këtë liqen fantastik, pa pasur atë thesar historie e tradite të Shkodrës, ndërkohë që Shkodra vazhdon, vegjeton, e mbetur në një stagnacion që duket si një mallkim. Në fakt është një automallkim që i bëhet nga vetvetja, nga tifozlëku, nga verbria, nga marrëzia politike, nga idiotësia e komunizmi, antikomunizmi që janë histori të, jo vetëm të shkuarës, por janë histori që po t'i shohësh me sy të kthjellët objektiv, kupton që në fakt është krejt ndryshe qasja edhe ndaj asaj historie e të dy palve. Njëra palë bërtet, ullërin, ngre dy gishtat, të undë flamujt, malkon, shan, përbetohet, bërrumuj, po në fakt, në aspektin e filozofisë programatike, në aspektin e filozofisë qeveriste, pala që është antikomuniste dhe antifashiste është Partia Socialiste, në sensin anti-totalitare dhe anti-dogmave dhe anti asaj pjesë të këtyre trashëgimive që është e papranueshme për botën ku jetojmë. Po këto nuk ju interesojnë qorrave që i kanë të dy sytë mballë, shurdhve që i kanë të dy veshët në vend, po që e kanë mendjen tap të dehur, 30 vjet, me dokra, me dëngla, dhe të zhytur e të mbytur në pluhurin e pravambetjes. Ky është fakti.
Unë nuk dua absolutisht të shfaqsoj veten edhe të them që ne nuk kemi asnjë borxh. Përkundrazi, ne kemi borxhe ndaj Shkodrës. Kemi borxhe sepse Shkodra nuk është thjesht një shumicë këtu që ka diktuar vazhdimisht një kurs degradimi. Shkodra është shumë më tepër se kaq, është pjesë e pandashme e gravitetit të historisë sonë, të traditës sonë, të kulturës sonë. Është pjesë e pandashme e jona si shqiptar. Dhe për te i kësaj, Shkodra është sigurisht një potencial i jashtëzakonshëm. Nuk kanë më shumë se Shkodra ato qytete që sot janë në një proces transformimi të pakthyeshëm. Madje përkundrazi, në disa aspekte Shkodra ka më shumë se sa ato. Se në fund fundit çaj ishte këtu ku jemi ne. Nuk ishte në një vend me ndonjë karakteristikë kaq të veçantë nga vende të tjera, por shikoni se çfarë atmosfere dhe se çfarë transformimi dhe se çfarë energjie pozitive kemi krijuar këtu për njerëzit që jetojnë këtu, për bizneset këtu dhe për gjithë ata që vinë këtu. Është tamam si një cop e një vendi buzliqenit në Itali, Zvicër. Dhe është e mundshme të bëhet kështu në shumë pjesë tjera Shkodra, sepse i ka të gjitha të dhënat nga Zoti apo nga natyra. Pse nuk bëhet? Për çfarë syë nuk bëhet? Çfarë e pengon të bëhet? E pengon verbëria dhe shurdhëria e qorrave dhe shurdhëve të marrosur ndaj tifozllëkut politik partiak, që nuk duan t'ia dinë fare për veten e tyre, për familjen e tyre, për të ardhmen dhe për ditëshmërinë e tyre, po shkojnë qorrazi dhe japin votën mbas britmave, mbas dygishtave, mbas ulërimave, mbas mallkimeve, mbas sharjeve, mbas hakrrimeve, mbas degradimit. Dhe ky është fakt. Ju pëlqen, si ju pëlqen. Ky është fakt. Sidoqoftë, e thash, ne nuk jemi pa borxhe në Shkodër, dhe unë jam këtu sot për t'ju thënë një herë tjetër përsëri, pa u lodhur shkodranëve, nëse doni që të na jepni mundësinë të shlyejm borxhet ndaj Shkodrës, tonat dhe të atyre, sepse në fund fundit qeveria është e gjithëve, nuk është vetëm me një palë, na jepni mbështetje. Siç e kemi bërë këtu, mund ta bëjmë në shumë pjesë tjera Shkodrën. Dhe faktikisht për të mbështetur Shkodrën ne i kemi ardhur vërdall kufive të vendosur nga një bashki qorre, nga një bashki që është shembulli më drithërues i ignorancës, i prapambetjes, i inercisë, duke shkuar qorrazi drejt ardhmes. I kemi ardhur rrotull dhe faktikisht kemi ndërtuar rrugën Shkodër-Velipoj, një rrugë turistike që ishte një premtim den babaden i të gjitha herve që Partia Demokratike ka ardhur për të marrë votën dhe që nuk u ndërtua kurrë. E ndërtuam ne. Dhe mundëm ta ndërtojmë sepse s'kishim nevojë të shkonim e të merrim leje në bashki. I kemi ardhur rrotull duke ndërtuar stadiumin e ri, se s'kishim nevojë të shkojmë me lejen bashki. Dhe të vetme një gjë që bashkia duhet bënde të stadiumin e ri, ishte të hiqte ato garazhet e shëmtuara, mutë e hyrja e tribunës VIP, që janë akoma aty, një turp, që të regojnë simbolikisht një dalim të madhë mes nesh dhe atyre. Ata duan të mbajnë Shkodrën në këtë gjëndje, sepse në këtë loj gjëndje mbretrojnë pa problema. Mbretrojnë mbi prapambetjen, duke ushqyer përçarjen, duke nxitur urrëtitjen, duke thelluar dasin dhe duke mos lënë rast pa shfrytzuar për të thyer xhama e për të hedhur molotov edhe për të thirrur poshtë komunizmin. Komunizmi i kujt? Komunizmi i një politike të smur që
i thret një imagjinate të smur. Komunizmi ka vdek. Ka vdek, është varros, nuk kthehet më, dhe i vdekur mban peng vetëm një vend në Shqipëri, Shkodrën. E mban peng në përmjet këtyre gjoja antikomunistëve që e përdorin komunizmin për të marrë peng gjithë miletin këtu. Për të marrë peng gjithë ata që harrojnë që nuk është puna këtu siç është me Vllaznin. Se për Vllaznin e Shkodrës, në rregull. Se është Vllaznia kampione, se është në kategori 2, se shkon në kategori 3, se shkrihet fare, kush është tifoz i Vllaznisë, mbetet tifoz i Vllaznisë. Dhe pret ditën kur Vllaznia do rikthehet. Por Vllaznia është për ditën e diel. Vllaznia është për ditën e pushimit. Ndërkohë që qeveria, ndërkohë që bashkia, ndërkohë që shteti është për çdo ditë. Dhe nuk mundet do ti të shkosh të votosh si kur shkon për të bërtitur në stadium ditën e diel. Sepse të hënën jeta vazhdon. Dhe kur ti e votën një idioti, ti e pengi ti dhe Shkodra ka mbetur pengi idiotësive 30 vjet. Idiotësie, pas idiotësie, pas idiotësie, pas idiotësie, me iden që po i reziston komunizmin, që ka vdek, që është i varrosur, që s'ka asnjë shans të ringjallet, dhe që rri gjallë në formën e një fantazme këtu në Shkodër. Dhe mbajnë gjallë pikërisht këta që bëjnë sikur e luftojnë. Kanë shpik një luftë imagjinare dhe i mbajnë njerëzit të tensionuar dhe të përçar në emër të kësaj lufte. Luftojnë me mullit e erës. Kurse këta shofin intereset e tyre. Me mullit e erës luftojnë njerëzit që shkojnë mbrapa këtyre. Kurse këta shofin intereset e tyre. Si prishet fare Terezia, sekretarja e bashkisë. Se çan ndodh me plerat në Shkodër, është qyteti më i pisë i Shqipërisë. Ku nuk mblidhen plerat. Tipike. Nuk mblidhen plerat. Është qyteti me më shumë gropa në Shqipëri. Është qyteti ku ti vjen dhe nuk shef asnjë ndryshim. Kudo ku shkon, shef gjëra që ndryshojnë. Diku më pak, diku më shumë. Këtu së ndryshon asgjë. Këtu është qytet që ka mbet ora. Po punët e veta, edhe kryetari i bashkisë, edhe ata të shpurës së Partisë Demokratike që ve e vinë sa këtu sa në Tiranë për të bërë deputet në Shkodrës, edhe ata Tiranës që vinë këtu për ngrejt dy gishtat e për të bërtit, e për të kërku shërë këtu, i kanë të rezi. Dhe lufta që bëjnë sot është prapë për punët e tyre, nuk është për punët e Shkodrës, ashtë për punët e Shqipërisë. Ne këtu, sido qoftë, jemi të vetëdijshëm që nuk kemi qenë në lartësinë e pritshmërive të atyre shkodranëve që duan ta ndryshojnë Shkodrën. Jemi të vetëdijshëm për këtë. Nuk kemi arritur dot të japim një ofertë që tjetë një ofertë që tjetë e pa kundërshtueshme. Unë besoj që këtë herë ne kemi sjellë këtu në Shkodër njerëz të durë, në kohën e durë, në vendin e durë, për të bërë punë të dura. Natyrisht, ne kemi për borxh t'i sjellim, ose më sakt, t'i përzgjedhim dhe t'i mbështesim këtu. Pastaj i takon Shkodrës, thot i do, apo nuk i do. Do e Dona Bilalin, e cila vjen nga jashtë Partisë Socialiste, e cila vjen nga jeta në shoqërinë civile të Shkodrës, e cila vjen nga një rrugë individuale në mbështetje të sipërmarrjeve të vogla, në bashkëpunim me organizatën ndërkombëtare, apo do që t'i japim mbështetjen, nuk po i marr me emra tani, se merr njërin e përplasëm as tjetrit, ata janë gjithë njësoj, po që janë po ata. Kemi sjell tu Benet Becin, i cili është njeriu pa cilin kjo këtu që po shikoni nuk do ishte bërë. Është njeriu i jo qindra, po mira projekte
projekte cilat i ka bërë edhe në kohën e më pashme, kur qeveriste Partia Demokratike, edhe më pas. Dhe me qëra fjallën, Beneti është një sot socialist që zemrën e ka djathtas, po t'i shkosh t'i vësh atë stetoskopin, i rref nga krau i djath Benetit. Se me, dhe por ama, këtu me ne e bashkon vizioni, e bashkon puna, dhe këtu në këtë skuadër me Edonën, me Paulirin, me tjerët e bashkon qëllimi i madh që si t'i japim Shkodrës një mundësi për të zgjidhur një ngërç. Dhe unë Shkodranëve i them këtë, ne do ta fitojmë në 25 prill këtë ndeshje. Ju e zgjidhni, doni t'jeni me fitusit apo do vazhdoni të rrini me humbsit. Kjo është zgjedhja juaj. Zgjedhja juaj. Por mos harroni disa gjëra shumë thjeshta, që nëse Shkodra ka një, se ka shumë Shkodra, po një, gur, të çmuar, krenarie, Shkodrane, dhe kombëtare, për gjithë Shqiptarët, ka dinastin Marubi. Dhe mos harroni që thesarin e dinastis Marubi, ne e kemi nxjerr nga plerat. Literalisht, jo në mënyrë metaforike. Në përthas plasmasi mes plerave. Dhe sot, thesari i dinastisë Marubi është i shpëtuar dhe dinastia Marubi ka një muze kombëtar të fotografisë këtu në Shkodër, që është një nga arsyet për të ardhur në Shkodër dhe që është një atraksion i madh turistik. Dhe koleksioni ati muzeu sot kërkohet muze të tjera të botës për t'u ekspozuar. E kush e bëri këtë? E bëm ne. Ne komunistët. Që pika që si bie këtyre lloj antikomunistësh. Sepse janë viktimat e fundit në fakt të mentalitetit komunist në Shqipëri. Këta. Mos harroni që Shkodra ka një teatr miqjeni, teatri i famshëm, që ishte një burim rreziqesh për jetën atje. Dhe sot është i rindërtuar, sepse rindërtuam ne. Dhe nuk janë gjëra për të thënë që shifë sa shumë kemi bërë. Po, edhe ura atje, ura e mesit atje, që u shpëtua dhe u riparua, e dini që është ndërhyrje paleje, ke kemi bërë si ilegalë, Benet Beci dhe unë, sepse nuk ishte zot që bashkëpunonte me këtë kryetarin e bashkisë dhe bëm si ilegale atë për ta shpëtuar, fal alarmit që vuri një shoqat këtu në Shkodër e disa trimve, një eko. Po, ata më alarmuan mua, unë vura Benetin, Beneti erdi dhe natën, duke punuar natën, se natën këta flenë. Flenë herët, zgjohen vonë, edhe shqyqyrë, kur u zgjua Vërtana, ishte bërura. Si ka i filmi Qatia, i patë filmin Qatia, filmin italian, ja këshu ka të ndisën në të në Shkodër. Këshu që besoj që pa vënë pastaj në diskutim, i lirë beqen që botërisht, kush e nje e di që është një mëndje e cila di shumë, punon shumë, dhe mbi gjitha është njëri i përkushtuar ndaj punës, pavarësisht se ka marrë balt. Pa fund, po baltën pa fund këtu më të vënd e marrin ata që punojnë pa fund. Nuk e marrin tjerë. Dhe kemi dhe të tjerë këtu, vajzat e djemë të rinjë, Jona që është bashkuar me skuadrën tonë, që sigurisht Jona ka një kohë më gjatë që është pjesë e Partisë Socialiste, por nuk ka qenë pjesë, si të thuash, konformiste e Partisë Socialiste, ka qenë pjesë e pakënaqur në Partinë Socialiste, po jo e pakënaqur për të marrë në i gjë, po e pakënaqur sepse ka kërkuar vazhdimisht që Partia Socialiste të kuptoj më mirë Shkodrën dhe të bëj një përpjekje më të madhe për të qenë dinjitoze në ofertën që i bën Shkodrës.
Thënë gjitha këto, unë besoj që këtu është koha për të thënë dhe disa gjëra të tjera që lidhen jo thjesht me Shkodër, por me gjithë Shqipërinë. Ne sot ishim në një vizitë në qendrën e vaksinimit në Malsinë e Madhe. Një vonuar gjysmore, sepse kishim vajtur tre përfaqësues Partisë Demokratike dhe donin të nxirrnin jashtë të moshuar që vaksinoheshin, se me dëme këta ishin të komisionit zonal zgjedhor, si quhet, dhe donin të merrnin në qendrën e numërimit sot këta. Palestra që është caktuar për të qenë qendër numërimi, këta donin ta merrnin sot. Se thoi, është e jona, se e kemi ne, se do ta zotrojmë ne, se ne jemi KZZ-ja. Dhe donin të nxirrin jashtë të moshuarit që vaksinoheshin. A kuptoni tashi se me çfarë lloj talebanësh kemi të bëjmë ne? Dhe këtë do ta kuptojnë ata shkodranët e vjetër, sidomos se ata i kanë merak të madh që bëjnë si kur shohin djallin vet, kur shohin Partinë Socialiste. Edhe më shohin si komunist mua. Nipin e Zef Kolombit, e Veronika Kolombit, e gjithë asaj familje, këta mua. Mua që gjyshja ime shkodrane më bëri katolik. I kam shumë merak këta, se që kërkojnë këta. Se unë e kuptoj që këta të thonë që ne nuk du më fare të meremi me askënd, se ne jemi aristokracia e lartë, po që kur thua që ne jemi me PD-n, që është rafshi moral, rafshi mendor, rafshi në çdo aspekt, dhe që sot është kalandisur në një lloj qenie që s'ka as karakter, se të paktën parësisht se Saliu nuk diskutohet që i ka të gjitha ato që i ka, po në mbrapshtinë e vet ishte një lider me karakter. Karakteri mbrapsht, po karakter. Po të jesh me Partinë Demokratike të Lulit, të Fatmir me Diut, të Dashshejt, të Gon Dukës, të Shpëtimit Drizit, të Vangjel Dulles, të Monika Kryemadhit, të Ilir Metës, dhe të pretendosh që po mbron aristokracinë shkodrane, kjo është kulmi. Kjo është fundi. Ku s'ke më qarë flet e qa diskuton. Kjo është vetëm që të ulesh në gjunjë e t'i kërkosh ndjes në varë të gjitha tyre që e kanë bërë Shkodrën dhe që rrotullohen në varë me shpejtësit madhe sa herë dëgjojnë një nga këto emra. Jo të gjithë bashkë, po një nga këto emra. Qa ti thua është këtyre? Qa ti thua është këtyre që sot, në kulmin e një lufte për shëndetin, për jetën e njerëzve, kur ne, për fatë mirë, ja kemi dalë të hymë në procesin e vaksinimit masiv, këta vazhdojnë si në nëdhjetën me makina, me buri, me flamuj, me dygishta, me ulërima, në rrugë, duke u mbledhur me njëri tjetrin, edhe duke puthur në buzë Covidit. Ndërkohë që lideri tyre rrinë mbi makinë. Kjo është e pabesueshme, infektim masiv. Unë uroj me një zemër që këta mos përfundojnë nëpër spitale mas 2-3 javësh, sa që duhet Covidit, sa të shvitet kapi fytin këtu edhe të marrë frymën. Por ndërkohë, llogaria që kanë bërë ata që i mbledhin është që punë e madhe shumë, se për 2-3 javë kanë mbaruar zgjedhjet. A kuptoni ju apo jo? A kuptoni se çfarë janë këta?
që nuk kanë kufi në boshllëk të leadershipit, të përgjegjshmërisë, të njerëzores, janë bosh. Nuk duan t'ja dinë fare. Dhe unë i kuptoj shumë njerëz që thonë ç'a keti që ankohesh, shteti duhet veproj. Këta duhet të ndryshkohen, policia duhet ndërhyjë sepse qytetari i thjesht kur shkel rregullat i kuptoj shumë mirë, po njerëzit duhet të kuptojnë që policia ka të drejtë, sepse unë kam pyetur disa herë si e shef policia këtë punë, ata kanë drejtë. Kanë drejtë kur thonë që nëse reagojmë ne ndaj kësaj që bëhet, ata e kanë treguar që mund të bëjnë shumë më keq. Policia nuk mund të futet tash në luftë me një tufë të papërgjegjshmish që kanë dalë rrugëve të Shqipërisë dhe duan të marrin drejtimin e vendit. Kur nuk janë gjendje të tregojnë as minimumin e respektit për ligjin, po për shëndetin e njerëzve të vet, njerëz të vetëm besnik, të verbrit më të verbër, i mbledhin dhe del gjoja luli nga makina edhe bën aty një dasëm spontane në mes rrugës. I mungon vetëm dajrja mbi makinë. Ka dal, kërkon nuse dhe e kanë nxjerrë, në fakt. E kanë nxjerrë. Nusja është Shqipëria. Për plaçk, siç ka ndodhur gjithmonë. Luli është vetëm gjinua i asaj prallës. Se shkesët e vërtet janë Ilir Meta, Monika dhe kuptohet Saliu. Kthehet më të shtijë Shqipëria në duart e tyre prapë nga e para, dhe çfarë do të bëjnë ata po u kthye Shqipëria në duart e tyre? Do bëjnë po atë që kanë bërë gjithmonë. Nuk kanë dhënë asnjë shenjë që atë që kanë bërë e shohin me sy kritik. Përkundrazi, pa pikë turpi thonë, para 8 vjetësh ndodhi një aksident. Pra populli që votoi para 8 vjetësh ja futi kot. Se normalisht sipas tyre duhet të kishte vazhduar të mbante këta në qafë. Ndërkohë që ky tjetri, ky Gogoli i Lalzit, Gogoli digital, në mënyrën më monstruoze bën propagandë për të futur panik për vaksinat që nga vdekeprurse, që Kina na paska çuar letër dhe na paska thënë që mos i përdorni, se do vdesin njerëz, që paskan ardhur nga Serbia dhe që paskan afat skadimi që ka kaluar një pislëk nga fillimi deri në fund. Ndërkohë që Kina faktikisht ka filluar të vaksinoj edhe më të moshuarit, sepse Kina ndoj një strategi tjetër, filloj nga më të rinë, puna tyre, nuk nga duhet. Gjithë Turqia vaksinohet me këto vaksina që përbëndë moshuarit tanë. Gjithë Turqia. Dhe plot shtetet tjera të botës vaksinohen shtu. Gjithë oboret mbretërore të lindjes mesme marrin këtë vaksin. Tani, si mundet të njerëzve të ju jepet prap mundësia që këta të kenë gjëndorë? Dhe çfarë do bëjmë ta? Do bëjmë po ato gjëra. Dhe ajo që unë nuk kuptoj është pyetja thjesht për çdo që merret me biznes vogël që është me PD-n. Demokrat. Se këta i thonë vetes se demokrat. Kjo është kulmi. Çdo biznes i vogël sot e ka taksën zero. E ka TVSH-n zero. E ka sot. Nuk është se do ta ketë mbas sot, e ka. Qa do nga Luli tani dhe nga PD-ja? Ata e kanë thënë, do vënë taksën e shesht. Taksa e shesht është krijuar që ata që fitojnë më shumë, të paguin më pak. Dhe sa më poshtë zbret fasha, aq më shumë paguan ai që është poshtë. Është taks e krijuar nga të pasurit për veten e tyre. Ne kemi taksën
e ndershme progresive që shkon nga poshtë lart, sa më shumë ngjitet, aq më shumë merr. Sa më shumë fiton, aq më shumë paguon. Sa më pak fitonen, tani këta kanë zero. Tashi ja vlen kjo dashuri e madhe për Partinë Demokratike që të votosh që të vi taksa e shesht, ndërkohë që e ke zero? A nuk do e diramën? Për kjo është shumë e thjesht. E ke shumë kolaj. Qo se zdo e diramën, ndrysho kanal, për një të dhjetën e sekondit, një sus të diramën nuk eksiston. E do lullin, meri resmen, vëren kornis, vëren dyqan, mere vërë edhe në shpi për dush, mbaj atje, po votëm se të japësh, që të ngrit, që të pagush më shumë ti, ja vlen lulli, dhe për dëja, me këta që janë ca këtu, shpura këtu, që ti gjdo mujë të fillosh të paguash më shumë nga gjepi jotë dhe nga lekët e shpisë tënde për këta. Unë nuk besë. Unë nuk besë. Ashtu si kundër, në Shqipëri 63% e njerëzve që punojnë në shtetë ose në privat kanë një rrogë deri në 400.000 lekë. Ne kësaj rroge deri në 400.000 lekë ja bëjmë zero taksën e fitimit. Pra tatimi mbi të ardhurat personale i bëhet zero. Ata do e bëjnë 9%. Taksa e shesht. 9% për gjithë. Po 9% që i 400.000 lekë, që është shumë më i rëndë për familjen se sa 9% që i 40 milion. Sa i 9% që i 400.000 lekë që i ndikon të shpenzimet e përditshme. 9% që i 40 milion nuk të prish gjumin se si do pakush dritat. Ta shi këta, që atë duen të shi që shkojnë të votojnë për pëdonë? Duen të Dohënë, edhe ta votosh lullin edhe të hash një taks për dashurin. Këtu nuk është çështja të bëhesh me pësëm. As të duash e diram. Këtu çështja është të jesh me veten tënde dhe me familjen tënde dhe mundësisht edhe me qytetin ku ti jeton. Se Shqipëria në basë është fjalë shumë e madhe. Nëse je me këto, ti nuk duhet në asnjë mënyrë të ndryshosh rrugë tashti. Sepse të kushton të vjen mbrapa taksa. Direkt. A, nëse e gati sakrifikosh gjitha këto, se pa tjetër do të përmbysësh komunizmin, atëre je i pashurushëm vazhdo. Edhe pse s'ke për t'ja dalë. Tjetra është për gjithë ata që sot janë mësues, sot janë infermier, sot janë në punë, punojnë policie, të gjithë që janë punë. Çka duan tani? Duan ta kthejnë prapë përmbys këtë punë që të filloj prapë historia, miku, shoku, leku, dregji, shejtani, tani që është stabilizuar kjo gjë? Po prindrit që kanë fëmijë që do t'i çojnë në universitet, çka duan? Duan të kthehet prapë koha kur në universitet nuk futeshet dot, nuk e fusit dot fëmijën tek dega që meritonte, sepse ke ajo dega donin të futeshin fëmijët e ministrave, fëmijët e biznesmenve, dhe e parakalonin fëmijën tënd që e kishte mbi emrin të panjohur, ndërkohë që ti s'kishe mundësi të paguje për të universitet, këtë do. Se sot, se diskuton njëri, më, se s'ka një ankes të vetme kur bëjnë hyrën në universitet, sepse hyrën në universitet sot është si pas meritës, vjen fëmija i qobanit në mal, me rezultatet që ka dhe del i pari dhe shkon në fakultetin më të kërkuar dhe nuk e parakalon dot. Asnjë lloj ndërhyrje nuk ja heq dot atë vendin, sepse janë të gjitha digitale, janë të gjitha transparente dhe çdo gjë lëgjurëm dhe nuk futesh dot në sistem. Ata duan ta kthejnë këtë gjë. Sot ne ishim në
vau në dejes, dhe më në fund mas 100 vjetës vau dejes, njëra pjesë ka sot që flasi 24 orë ujë, pjesa tjetër do të ketë për pak kohë 24 orë ujë, dhe kështu programi i ujë 24 orë po shkon drejt përfundimit brenda 2022-shit në të gjitha qendrat urbane të Shqipërisë. Ço doni? Doni të kthehet prapë historia me lodrat, me tubat edhe me partin? Apo doni të kthehet prapë historia e fashave? Ata e kanë program, e kanë në program, është e pabesueshme. E kanë program prapë vënien e fashave për energjinë elektrike. Ju kujtohen fashat që vinin që biznesi mqifej si familje, edhe familje dhe hani si biznes, kur ju vinte fatura energjisë, duan t'i kthejnë prapë. Nuk kanë nxjerr asnjë mësim. Asnjë mësim. Janë të paaftë, komplet. Kush voton këta? Një gjë ka të sigurt që merr tramvajin e Tiranës. Kjo është e sigurt. I dhe votën këtyre, ke tramvajin, ke dera, që të qonë ku të dushti. Nuk të erdi tramvaj, s'tjep një i logari. Ka një defekt teknik, do vinesë. Dhe për ta mbyllur, është shumë e rëndësishme që ne ta fitojmë këtë betejë të madhe, të luftë madhe, botërore, kundër këti armiku të padukshëm, dhe të dalim nga kjo histori me sukses dhe me faqe të bardhë dhe ta lëm pas të tunel. Vaksinimi masiv na jep këtë mundësi, por duhet ta çojmë deri në fund. Kush do të çojë deri në fund? Kush? Kush? Si ndodhi që Shqipëria është i vetmi nga dy vendet vetme në rajonin tonë Ballkan që siguroi vaksinat për të filluar vaksinimin masiv, ndërkohë që të tjerët janë akoma tek, nuk ka nevojë për dorë drokitje, janë akoma tek dozat simbolike. Si ndodhi? Erdhën nga qielli dhe ranë në Shqipëri me parashut. Jo më, ishte këmgullja, durimi, dhe puna ditë natë që ne kemi bërë nga të katër anët. Si kujtoni se po erdhën këta, vazhdon kjo njësoj. Harroheni. Këta nuk din t'i bëjnë këto gjëra. Po të kishin ditur, dhe i kishin bërë. Do i këshim kanë 30 vjetë që drejtojnë Shkodrën, hajë ma të regoni një vënd tjetër, një pik tjetër, më qoni një shkollë që kanë ndërtuar dhe më thoni, ja ku e ke, këta e kanë ndërtuar shkollën si shkollat që po ndërtojnë sot pas tërmetit. Ma të regoni një shkollë, një, jo 10, një. Më të regoni një qëndër shëndetësore që ndërtuar këta, më të regoni një spital, jo 10, një. Asgjë, nuk din. Thjesht nuk din. Janë mbledh, është mbledh paftësia dhe indiferenca të njerëzve bashk atje, ata din vetëm i gjë, dy gishtat dhe rama ik. Dhe kur thonë rama ik, nuk kanë faj, sepse din që ndryshe nuk ja dalim dot. Ne nuk fitojmë dot hikti. Ne nuk të mundim dot hikti. Rama ik. Ku t'i ju? Dhe pse? Për çfarë arsye? Se doni ju. Po për çfarë doni ju? Që të ktheheni dhe të përsërisni një pot histori? Ju doni të ktheheni dhe gjitha jo përpjekje e madhe. Se kjo është pika mbi që ne kemi bërë gjithë të vite. Bam e bum. Për të vënë bazat që më në fund ky vend të ketë drejtësi dhe të gjithë jenë barabartë para ligjit, kiki kotë, ta marri lumi bunës, gjithë. Për çfarë? Për hallin e Ilirit e për hallin e Saliut. Duhet kthehet Shqipëria dhe jere për mysë. Dhe drejtësia duhet kthehet dhe jere për mysë. Sa po ka filluar tani të qeli embrionin që është krijuar, këta duhet ta shkelin me këmë. Dhe për këtë, kulmi i kulmit është, kërkojnë vota,
Dhe në këtë kulmi kulmit është që marrin mbështetje nga njerëzit e zakonshëm që janë më të interesuarit që gjykata të jenë gjykata, prokuroria të jetë prokurori dhe mos jenë në tregje. Do thoni ju, po mirë, po u bë kaq vite. Sa vite u bë? Sa? 700 vjet apo 70 vjet? Se sistemet e drejtësisë që ne sot i shohim me admirim në vende shumë përparuara kanë shekuj e dekada të tëra. Nuk ndërtohet një sistem drejtësie kaq kollaj. Aq më tepër në një vend kaq të molepsur dhe të ngatruar dhe të shkatruar siç ishte Shqipëria që ne gjetëm edhe në këtë pikë. Tani janë vënë baza, tani thoni ikni ju. Se do vim ne dhe do e rregullojmë këtë punë, do e kthejmë prapë përmbys. Asnjë arsye nuk ka për të votuar këta. Nuk ka asnjë. Asnjë. Ka shumë arsye për që të pakënaqur me ne. Më shumë dakord. Ka shumë arsye për që të mërzitur, se njerëzit kanë shumë vite që presin, duan më shumë, duan më shpejt, pa tjetër, gjitha të në vërteta. Ne nuk jemi të përsosur, për kundrazi, kemi gabimet tona, kemi të metat tona, pa diskutim. Por një gjë është pak po e sigurt. Mandati ju një tret nuk është për mua, personalisht. Por është që të gjitha këto baza që janë vendosur dhe të gjitha këto punë dhe beteja që janë duke zhvilluar të mos ndërpriten, por të shkojnë drejt fundit me sukses dhe Shqipëria të shkojnë në një nivel tjetër dhe pastaj të vazhdoj në nivele tjera. Mandati i tretë sot për ne është vendim i popullit për të mos u kthyer mbrapa përsëri, siç kemi bërë në historinë tonë her pas here. Siguri Sizivit, ngjite, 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 pastaj drrr shko deri në fund, pastaj fillo prapë. Është mandat për të afirmuar kthesën që tani më po merret. Dhe për mos lejuar që të shkoj prapë, rroka pjek thi puna mbrapsh. Që ta bëjmë Shqipërinë një vend ku e ardhmja të jetë këtu, për ata që lindin dhe rriten këtu, duhet shumë punë, duhet shumë vendosmëri, duhet shumë durim. Sa herë që kemi provuar në historinë tonë që gjërat e mëdha t'i bëjmë, sa hapim mbi syt, kemi rënë pingul me kokë në umner, si që ram me piramidat. Hajde sa hapim mbi syt, bëni të pasur. Edhe ikëm gjithë. Nuk fitohem luftrat e mëdha, po nuk fitohet çdo ditë ato beteja dhe vogla, dhe po nuk patet durim, durim, durim. Unë jam shumë i vendosur për të vazhduar në të rrugë, me shumë punë, me shumë durim. Nëse shumica është e gatshme të vazhdojë të rrugë, me shumë punë, me shumë durim, ne do ja dalim të bëjmë Shqipërinë të ardhmen tonë. Ndërsa triumfi i këtyre idiotësive që përsëriten, do të ishte kthim mbrapa në të shkuarat. Ja i bindur që ne nuk do ta lejojmë kthimin mbrapa, dhe jam i sigurt që Shqipëria 25 prill do të vendos vazhdimin e punëve dhe çuarin deri në fund të betejave dhe do të vendos që të fitojmë në radhë të parë dy luftrat e mëdha. Me plagët e tërmetit që deri në pranverën e ardhshme do të zhduken plotësisht, dhe me këtë mallkim pandemi që ne po e zbrapsim hap pas hapi dhe që më shumë se sa shumë të tjerë do ta heqim nga jetën tona dhe do të kemi mundësi të kthehemi në jetën tonë dëshiruar. Shumë faleminderit.